Ndonë sa autoriteti i komunikimeve elektronike dhe postare paralemroi se do të kishte një aksion të gjërë për lirimin e hapsirës aerore nga kablot e ndryshme, aktualisht situata në qytetin e Shkodrës vjen të jetë e njëjtë dhe mjaft problematike. 10 kilometra kablot të gjitha llojeve që kalojnë nga shtylla në shtyllë në të gjithë qytetin kanë krijuar një rrjet merimange të rrezikshme mbi kokat tona, pasi institucionet dhe ente shtetërore e private i kanë dhënë të drejtën vetes të përdorin shtyllat e ndriçimit elektrik si varse të kablove që furnizojnë banesa e biznese me energji elektrike apo që shpërndajnë sinjale telefonike televizive në të gjithë qytetin. Megjithsa KEP në shkresën e drejtuar operatorëve, bashkive dhe operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike, paralajmëroi që të gjitha linjat duhet të largohen nga shtyllat elektrike brenda datës 31 dhjetor, si dhe në mbrojtësi të zonave të banuara, deri më tani ende askush nuk e ka vënë ujë në zjarr për përmirësimin e kësaj situate. Pra shkresa të pafundme, afate të vendosura dhe burokraci, por që rezultati final është i njëjtë. Qielli në rrugët e Shkodrës vijon të gërvishtet nga kablot ajrore të kompanive private që vijojnë të refuzojnë me forcë çdo ultimatum të lëshuar nga institucionet përgjegjëse.